do e nis nga këtu, edhe pse dua t'i them pa diskutim që në këtë moment, urime edhe Esterit edhe Limit, për gjithë durimin, duhet shumë durim. Faleminderit, Joana. Por dua ta nis nga një plan përpara këtij momenti që ishte një debat me disa shenja të mbuluara nga Ylli dhe Erandi. Më shpjegoni pak çfarë ka ndodhur mes jush. Fjalë Erandit. Erand? Asgjë, mi Luana, ishin atë kuadrin e shakas, të tifozliku, të nervave. Do më thonë, ishte komplet një gjë si që bëjmë ne meshkujt ga jerë në... Një gjë kalimtare. Jo kalimtare, ishte një shaka me demek që ha, do më thonë, ju ishit mrapa nesh, po është gjest, e kupton... Në loje sipër, pra, e kupton. I momentit, por Ylli, si gjithmonë që i merë gjërat seriosisht, e kupton, e tha sy e kaloj në atë pjesën e, ose me fitu pik, e kupton, me që ka rrit me mu, dhe... Ylli? Unë pastaj i thash që nuk e bëra ashu, a i mendoj që unë po e mohoja, edhe filloj të bo gjithë bete mundshme, po unë nuk e mohova, sepse Ylli e bëri gabim, unë nuk e bëj atë gjestin ashu, e bëj si që bëjmë ne shqiptarët, edhe ja shpjegova, dhe pastaj aty e kuptoja i, që unë nuk e mohova. Okej, dëgjojmë pak në Yllin. Realisht Randi s'më pëlqen as pak, se ajo ke diçka serioze, po pastaj na veç pak flasim, se jem të folone. Pastaj u kuptum në mes veti, që ka pas mënyrë hajgare, shtu që nështë adho në mura pak serioze, se e tha me hyrën seriazë që ke, po nështë edhe emocioni për lojen, se cili qift me fitu, për ata dhoni kërkej falje, se nështë edhe është ndi ofendum, po ke diçka që kaloj. Okej, më rëndësi është që ju të dy e keni kaluar me njëri tjetrin, nuk dalemi gjatë më tej. Ndërkohë Elinara shprehesh që do të tregoj shumë shpejt, do zbardh ftyrat, për kë fytyra e ke fjalën, më kë e ke? Luana, sapo pash diçka të çuditshme në klip. Çfarë pe? Po pash njerëz tani si duket u bë një muaj dhe kam filluar për hir të shumë ditëve të sajojnë, do më thënë të shpikin. Unë besoj që Agaj e ka parë dhe publiku i gjerë që nuk ofendoj kur askënd. Unë përdor shpreje të mënyrës krahasimore. Fjallën që sa po tha Andueli ke klipi se kam thënë kur, nuk e kam shprehur asnjëherë nga goja. Kemi pasur atë debatin e ke shtëpia që ndërtuam, kam thënë maskaradët për mënyrën si ta rëmbejnë bukën nga goja, dhe asnjëherë fjalë të tilla që i tha në klip Andueli. Gjithsesi, mbase do jetë në klipin tjetër, agravimi tjetër dhe do flas më gjerë. Po më vjen shumë keq që pse kam filluar të shpikin gjëra që unë nuk i nxjerr nga goja. Është për të ardhur keq. Është për hir të lojës, se të dalësh nga vetvetja në këtë mënyrë. Është nuk e di. Elinara, e ke me Anduelin teksa shpresh? Po, sepse Andueli tha që më ka thënë, ku di unë, që tha? Hajdut, po, atë ditë, por jo fjallën që the, që the, polica po ku t'i gjohun. Elinara nuk e ka zakon që të nxjerrin nga fjalla, nga goja fjallë ofenduse. Të mënyrës krahasimore, po, por ofenduse, unë nuk kam ofenduar as kënd këtu, le të thonë, le të ngrijen, as albën që kemi pasur agravime. Kurën e kurës. Okej, mirë mbrëma herë, Luana, dëgjoj. Përsa i përket situatës me Elinarën, unë me thonë drejten, unë kam gacmu të gjithë, kam baloj me të gjithë, dhe një ndër ta është edhe Elinara, duke marrë parasysh që këtu jemi në një lojë, nuk kemi ardhë me fjetë edhe me u viktimizu se qa keni me mu, ose pse ma bëni vetëm mu, e tjere, sikur e bën Elinara rëndom. Përsa i përket saj. E dyta, tani, unë nuk i pranoj krahasime që kjo bën. Nuk i pranoj, sigur kjo nuk pranon le themi ofendimet. Pra gjithçka është kaq pasojë. Po nuk është ofensë, e drejt për drejt ka shiteje. Është ka shi veprimi që ti bën. Nuk fola fare, mos u bëj si alba të lutem. Te dëgjova nuk fola. Nëse ti bani krahasim që mua s'më pëlqen, unë të themi diçka që ty s'të pëlqen, ti merr atë çimën dhe patronë dhe pastaj fillon viktimizimi etj etj. Por që s'është problem, duke marrë parasysh që Elinara e bën shumë shpesh, unë i kam thonë, unë më thon drejtën kemi lanë deri tani, këtu nuk kemi ardhur as janë me u trajtu për gjunaf, absolutisht, të gjithë secili prej nesh është i barabartë, pra që do pranojmë lojën etj, nuk më intereson, e kam thonë dhe më përpara, emri dhe mbi emri i asnjërit këtu, sepse këtu kemi të gjithë të barabartë. Patjetër që respektin sigurisht e jap Erandi, sigurisht Frederikut e tjerë, edhe Elinarës deri tani absolutisht
është, le themi, nëse meriton të dajë. Luana? Të dëgjova. Po, Elinara? Ka ndonjë klip tjetër timin, apo mos ta konsumoj çfarë mendimi kam? Dëgjoj, ka një zhvillim mes ju të dyve edhe më vonë, sepse ju keni pasur debate të vazhdueshme. Bravo, atëherë po e vazhdoj më tej. Do ndalemi më vonë, sepse për momentin do hecim me situatën e qypit. Mirë, ndërkohë është Andrea ai që shprehet që Big Mama më eliminoi qëllimisht. Pse ky mendim? Ndoshta qëllimisht, se di, qëllimisht nuk dëgjova që kisha shprehur, por në fillimi kur u mor loja, kur erdhi Zarfi... Andrea, unë them paka shumë fjallët tuaj dhe konotacionin, në rregull, okej, kuptoj. Fjallë e presje, nuk paj mund se jeni edhe 20 veta, unë me zi kam të memorje. Kuptoj. Por në momenti kur Big Mamës erdhi Zarfi edhe shprehu të gjithë atë lojën se si do të zhvillohet, kishte disa pika që nuk ishin të qarta. Për shembull, nga momenti marrim njërën pikë që ai shkaku që unë bëra te pjesa e dorës, isha duke parë të tjerët që ishin duke u pozicionuar sa më mirë në momenti kur shkoi Big Mama në Plevic të merrte informacion më të zgjeruar për zhvillimin e lojës. Në atë moment kam Big Mamën para, kam dhe Limi në krah. Dhe Limi më shikon një pjesë aty që unë bëj dhe thot i jep zë asaj. Big Mama më shikon e preke, thot. Por në momenti kur unë po e preka, ishin dhe 3-4 të tjerë, si pune Nurës, ishte Frederiku që po rregullonte, ishte mduket dhe Erandi që po rregullonte në fund dorën, edhe thash po e rregulloj me që po unë e parë, po nuk ishe se ndoshta po e parë. Prit, të mbaroj. Edhe unë po e bëja në një mënyrë të shpejtë, po e bëj në ja Bigut, nëse do flasim të dy kështu sipër nuk merr vesh gjë Luana. Edhe në atë moment unë po e xhiroja dorën dhe thash, "Okej, sepse nuk isha akoma i paqartë, duke pyetur Big Mamën, Big Mama, duhet të zbresi qypi apo duhet të rrëzohet? Kur humbet loja, jo, qypi duhet rri lart, nuk duhet zbresi. Ndërkohë, sapo eliminohem, marr vesh që qypi duhet rrëzuar, se nëse do të ishte që qypi duhet rrëzuar, unë se kisha problem fare ta ndryshoja pjesën e litarit ta shtrëngoja më shumë." Big Mama? Luana, unë për kësaj lojë me të vërtet jom lot, unë valezova Zarfin, si që më përcjellë Agaj, atë va përcjellësha. Po këto nxjerrin stile prej vetes vetë, nxjerrin me dorën andej, me shpinën, me atë, kështu që u bona si posnjerë të shku te Plevica për të pytë disa të nëherë. Andrea ishte i pari njëherë, e bëri prap me 2 dorë, e bëm sigur se pam shkova te Plevica edhe njëherë ta pys. Vetëm pak shashat, një gjova, ndëgjova dhe të shkova. A ndëgjova, Andrea? Gjeni gjuhën, në nebi. Lem shash unë flas. Edhe po dal nga dera edhe po ja spjegoj. Unë ja spjegoj, ky akoma vazhdon prap ta kap litarin. Qa do ti ndryshe ta spjegoj? Nga ky moment. Po nga ky moment ti nuk duhet më ta bësh. Duhet ta bësh me 1 dorë. Jo të vazhdosh. Big Mama... Ty hem ta thëm, ti hem vazhdon, o Andrea. Edhe u duke dhe në video aty, se unë e thëm, ti prapë vazhdon. Njeri unë kur ta thëm, ti duhet ta respektosh atë regullin e të vazhdojsh si gjithë me 1 dorë. Okej.